Ua. Tokën me edhe me qere, a kështu për me shit me pore, që ta është 3-400 mijë euro me dhonë, në të këti tokë se dhonë. Që ky po të se ka dektirti që tu u të tha, që ai anena se kanë. E pse ashtu? E nuk di, zërë da marrë tyshje. Që atje vjetë ku murë dhe, i kum qitë 100 kamiona, pse s'më shke më hipi ujtë, se borën ujë. Jemi ardhë sot në fshatin Brezhnicë të komunës së Obiliqit, jemi ardhë në truallin e Ahmet Krasniqit, për shkak që ky truall e ka një veçori. Në një bunar që tashmë është hap në këtë truall, është dalë edhe uji i tharpt. E për detaje më të rëndësishme kemi me diskutu pikërisht me zotrin Krasniqi. Mirë ditë e ju kështu. A jeni mirë se ne faleminderit për ju që jeni ardhë. Unë jam Ahmet Krasniqi, prej Brezhnice. Që ky potesi 3 hektarë e 20 ori janë, Po? krejt na del ujë të thartë. Krejt ujë. Krejt ujë thartë është. E kema bunarin na bërë të shkollës, edhe ajo është i njëjti si ky. Edhe qështu lëjmë roba, thash nashta vjen kush me këqyrë. Okej, që sa vite e dini që ka këtu ujë të tharpt? Që 75 vjetë. Që 75 Që 75 vjetë ky potes e ka ujë të thartë. Që sa është hap bunari? Bunari o që një vit, Që që një tu, vit. po. Pse nuk e keni diskutu me bo pak ma të madhe para? Po, një, si jemi menu për këtu qështu, Qysh e keni zbulu që është uji i thartë këtu para se por po para, thu që para por para, 75 vjetë qaj potesi që ato, Po? ato s'kina mujt me punu heq, se burej ke ujtë, Për shkak të ujit. po. Po. E tani e bëjshëm atëherë si posna fëmija, e kërkojshëm thartë. Aha. E pej që aty eshit, na kemi zbulu që po na del ujtë e thartë. Okej, e cila tash është ideja juaj që keni me bo me këtë pjesë? Ideja jeme këtu është që e merr dikush, po jo m'ja ofshit tokën. Pse? Ja tokën se shes, veç me qere. Tokën nuk e shes. Do me thanë, ujin me dhonë Po. dikush që Po, don me që i bo. marrën në fabrik për më punue, u tokën me edhe me qere. A kështu për me shit me pore, që ta është 3-400 mijë euro me dhonë, në të këti tokë se dhonë. Nuk e japë. Jo. Pse nuk e japë? Se e kom bo, po, bab gjyshit të të babës se nuk e hjek. A është që kjo pjesa ma e vlefshme e katunit? Për krejt ora si i kem na këtu, është e parës klas kja tokë. Aha. A ne na i kem dytës klas, tretës klas, a kja është e parës klas. Parës klas. A ki pas ndonjëherë oferta prej bashkëfshatarëve për me ble këtë pjesë? Ju, kum pas, pos nuk e shes. Nuk e shes. Që mas pori që ta këshia që tu, më kanë më flu më jafshit, pos ka 4.000 euro mi kanë dhënë, s'ja u do. Okej. A mujna pak me shku pak te bunari edhe me po prej afër? Sa metra është ky? 9 metra e gjysë është, 9 metra Po. gjys. 4 metra janë pa ujë. Okej, e që Një një 3 metra vërtet, që ky nuk më gjehet. Që një vit është hap? Që një vit o ky bunari. Çka jeni të bo me qëtë bunarin? Kur që veç konkretisht? ky djali vllat e qili si hoku i më vadite, më mjell boshe që tu. Aha. Sot. Okej. E përmena që edhe një pjesë të tokës e keni dhuru për me u ndërtu shkollë. Po, edhe një hektar e 35 ari i ka lëshu plaku për shpirt vetin për në shkollë. 35 ari. E tash këqyr më jam gjitë, komuna po këqyr më janë gjitë plakën në bërë shkollës. Plakot. Përveç katunit si juj, ndonjë katun tjetër i Obiliqit nuk e ka këtë veti, Jo, apo a vetëm jo. Brezhnica? Vetëm Brezhnica. Brezhnica, a është ky katun i madh këtu? Që tash jenë konë për para 370 shtëpi, që tash jenë me 290 shtëpi. 290. Se jenë dalë pe mas lufte këne jenë dalë. Pse? Po kanë qef në përbanesa. Në përbanesa, në qytet. Ja, që tu. Ju nuk e lëshoni? Ja, unë ja. Jo. As unë, as djemt nuk shoj. Sa është vlera tash e kësaj tokës, masi është zbulu edhe që është... Unë këtë vlerën e kësajna se kum llogaritën e kur. Kur? Se se kam për me shit. Për mish. Se kam për me shit. Tanat për shembull, edhe mot për kashot bukës, këtë tokë se shes. Nuk e sheh. Se e kam të babë gjyshit të të babës, nuk e jek këto. Qatë pjesën anë e punoni? Po, krejt e punoj ve si vjetë që së mladhe që atje vjetë ku murë dhe, i kum qitë 100 kamiona pse s'më shke më hipi ujtë, se borën ujë. Këtu po shihet pak edhe uji pak ma i trubull. Po jo, si se u ldir kjo. Aha. Duhet më qistot kjo bunar që u rre, Po. e kjo se ka qistot. Gjali vllot. A mundesh me kërku pak, kështu tani e kërkojna edhe na. A bën, veç të kërkoj për... Shkoloj e drejt pak. Ua. Që ky po të se ka dektirti që tu u të tha. Që ai anena se kanë. E pse ashtu? E nuk di, zahër damar qysh janë. Damar. Damar të tokës. Toka ndahet në dy pjesë, Jo. po anej nuk është e Jo, anej nuk do, se ata është të kojshis, Po. pe që tush të knej është tund. Po. Veç pak. Veç pak. Që kërku. Jo, kjo s'po më duket. Veç pak. Do me thanë kjo ndahet këtu Po, toka, po. knej nuk është e thanë. Jo, anej. anej po.